Vuani nga tensioni i lartë, konsumoni një lugos dhe shikoni çfarë ndodh. Një studim i fundit që ka përfshirë mijëra persona ka treguar se kosi ul me 20% rrezikun e tensionit të lartë. Efekti është të vënë në re më shumë te femrat pasi meshkujt konsumojnë më pak kos sipas studimeve amerikane. Të mirat e kosit 5 herë në javë ishin edhe më të mëdha te personat që konsumonin gjithashtu fruta, perime, arra, citon dhe elsaj. Justin Budina në Universitetin e Bostonit tha: "Nuk ka ushqim magjik, por shtoni kosin në dietën e shëndetshme dhe ndihmoni në uljen e rrezikut të tensionit të lartë te femrat." Ky është studimi më i madh deri më sot për kosin. Ky studim përdori të dhënat e 240.000 personave, shumica femrave të moshës 25-55 vjeç. Gjithsesi, kosi duhet të konsumohet pa yndyr dhe pa aditiv. Studimet kanë dalë në përfundimin se mbajtja nën kontroll e dietës suaj mund të luajë një rol pozitiv edhe në menaxhimin e hipertensionit.